Jemi në një transmitim të drejtë për drejtë të breaking, do të ndalemi në një tjetër çështje që ka zhurmuar fort gjatë ditëve të fundit në lidhje me nismën e propozuar nga kryeministri Rama për krijimin në një shteti bektashi në Shqipëri. E në fakt, kjo çështje është bërë temë diskutimi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Rama është shprehur se do ta bëjmë sipas kushtetutës, do të jepet status si një përfaqësi diplomatike. Janë si komunitet jetim, thesar që nuk do ta lëmë të tretet, bëhet fjalë për pasuri kombëtare, është shprehur ndër të tjera kryeministri Rama. Në fakt nuk ka kursyer edhe batutat e ironit për të gjithë ata që gjatë ditëve të fundit e kanë kundërshtuar fort këtë nismë. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejtë për drejtë për të ndalur për këtë çështje zotin Roland Qafoku, analist. Zoti Qafoku, faleminderit që jeni në Breaking. Faleminderit Dofina, profesor. Janë ndarë thuajse në dy grupime, një grupim e kundërshton fort, e konsideron një ide absurde që do të minoj edhe tolerancën fetare në Shqipëri, nga ana tjetër është një grupim që thekson se pse jo, do të ishte një zhvillim pozitiv për Shqipërinë duke bërë një krahasim edhe me Vatikanin. Jeni të njëri grupim apo keni një mendim të ndërmjetëm? Po, Dafina, me thënë të drejtën, pozicionimet e këtyre ditëve më shumë kanë qenë politike, se sa me argumenta për atë që diskutohet. Pra, të djathët opozita janë kundër Edi Ramës me këtë propozim, sepse ai është kundërshtari i tyre politik. Apo dhe ata, dhe një pjesë, jo të gjithë, ata që e mbrojnë, thjesht e mbrojnë me që është ideja e kryeministit Ramës. Për te i kësaj, unë do thosha që një pjesë janë të habitur, të shtangur, me të drejtë, sepse nuk ka shumë informacion. Do dhe ne jemi shumë të qartë që këtu ka një çështje të paqartë. Ne morëm vesh e mësuam nga gazeta më e madhe e Shtetit Bashkuarit Amerikës, New York Times, e cila në historinë e saj, qindra vjeçare, është era e dytë që vendos titull të madh shqiprinere, para ka qenë në 8 prill 1939, kur me titull Italia invadon Shqipërinë. Pra ditën tjetër të pushtimit. Po. Dhe dyta ishte kjo para 3 ditëve. Imagjinoni, Dafina, në ngjarjet në Kosovë në 98, 99 dhe 2000 dhe më tej, ka pasur një mori lajmesh New York Times për atë që po ndodhte në Kosovë. Por pa marrë të pesh. Asnjëherë titulli i madh i faqes parë, sepse ajo një goditje kjo, zgjedhja e kryeministrit Rama për ta lançuar atje. Por Rama në raport me media e ka stilin e vetë këtë, tani ne duhet ta pranojmë këtë gjë. Dhe fakti që e nxjerr New York Times-i nuk është një gazetë në periferi të Marylandit, një gazetë lokale, andaj edhe u bubu tani do kompleksohemi ne, apo do diskutojmë, apo do ta shpërfillim. Po është gazeta më e madhe, më e rëndësishme, e cilësuar mbretëresha, e shtypit shkruar në botë. E qartë, por jemi në kushtet kur u lançua në New York Times, zoti Rama vijon në bisedat edhe takimet zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka diskutuar edhe gjatë ditës së sotme, ndërkohë nga ana tjetër, a mendoni se do duhet të ishte bërë një diskutim paraprak në Shqipëri me konstitucionalist, me të gjitha nivelet që do duhet të përfshihen për një ndryshim të tillë mjaft të rëndësishëm? Po, kjo është një pyetje e drejtë dhe sigurisht që duhet të ishte bërë. Por nga ajo që ne dim, besoj dhe ti, Dafina, ke mësuar që ka mbi 6 muaj që diskutohet me një grup juristësh kjo çështje. Dhe këtu është habia që edhe media nuk ka mundur të ta kap këtë lajm, pra të publikoj një lajm që nuk është dhënë zyrtarisht. E kishit ju këtë informacion Qafoku? Jo, absolutisht, asu nuk e, është një faj ynë i përgjithshëm se unë nuk e përjashtoj veten. Po ose ka qenë qëllimi që të mbahet hermetik? Po, qeveria, lajmet që do t'i mbahet hermetik, i mbahet hermetik, po gazetarët, media, këtë detyrë kanë që të publikojnë lajmet që qeveria i mbahet hermetik. Tani ne po mësojmë, unë të pak të kam mësuar, po mësoj dhe ju, që ka mbi 6 muaj që një grup juristësh dhe ekspert të çështjeve fetare, kanë diskutuar mbi modalitetet, mbi mundësim për juridike dhe jo vetëm, që të krijohet një shtet me përcaktimin urdhit bektashian e tjera tjera. Dhe kjo nuk është një surprizë dhe një diçka e re për zotin Rama dhe për stafin e tij. E re ishte për Shqipërinë, për shqiptarët dhe për të parë ne shqyem sytë e pam në New York Times. Në fillim thashë, ja ka fut kot New York Times-i.
Mirë po, Zoti Rama e lexoi si pjesë të fjalimit në OKB-ve, kjo nuk ishte humor vjeshte. Kështu që aty jo vetëm ka seriozitet, por Zoti Rama, edhe me atë që foli sot, e ka shumë seriozisht dhe ai ishte i bindur që do të analizonte këtë gjë. Pra një shtet fetar, bektashi, në mes të Tiranës, në mes të Shqipërisë, gati si Vatikani, apo në fakt, Dafina, ngjason me atë cilat janë arsyet në vlerësimin tuaj dhe pse sot? Shiko, arsyet mund të jenë të shumta për Zotin Rama, që sigurisht në aspektin politik ati intereson një gjetje, dhe në aspektin internacional, absolutisht po. Nësa në aspektin që çfarë shikojmë ne, ajo që është meraku kryesor, Dafina, është që a ndihmon kjo harmoninë fetare, a e shton kjo vlerë, apo e plasarit, e kërcënon harmoninë fetare. Pse e them këtë? Sepse reagimi i muslimanëve, i komitetit musliman, ishte shumë i anashëm dhe shumë i fortë. Por nga ana tjetër, Dafina, ne vëmë re që komuniteti katolik dhe ortodoks nuk ka reagime. Atëherë pse? Do të thonë ata s'ka në një shqetësim për këtë. Dhe po ta marrësh, nëse ne e marrim në aspektin Ndoshta po e përpunojnë informacionin, do ta diskutojnë edhe do dalin me një qëndrim. Jo, nuk e besoj këtë gjë. Nuk e besoj sepse ata do ta kishin bërë qoftë edhe një do kishte edhe ndonjë opinion, por nuk kemi asnjë opinion të një profesusi ose të një kleriku katolik edhe ortodoks. Do thonë ata nuk e shqetëson kjo gjë. Ata që i shqetëson muslimane sepse prit vërtetës Dafina ka një traditë. Do më dhe nuk është e re kjo. Në vitet 20-30, ka qenë një përpjekje që bektashizmi të bëje fe zyrtare në Shqipëri. Dhe ata që e kundështuar me forcë në atë kohë, ishin muslimanë. Etnologja e famshme Margaret Hazlëk e ka përcaktuar në vitet 20, sepse ajo ka jetuar në Shqipërinë, Elbasan, bashkëton dhe me Lefnosin në atë kohë, e ka përcaktuar dhe në studimet e saj, dhe në kujtimet e saj, që bektashizmi ishte një fe shumë interesante, shumë pozitive, ndryshe nga dogmat e forta muslimane të asaj kohe të fes muslimane, dhe përpjekjet ishin për ta kthyer në fe zyrtare. Kjo nuk arrit, madje pati dhe një kundërpesh, shkodranët në katolik në Shkodër, donin të krijonin dhe ata një shtetë të tyre, një enklav shtetë katolik në Shkodër, dhe çështja dhe arriti precipitoj në një situatë që nuk ishte e favorshme. Kjo tani ndodhë mas 100 vjetësh, fiks mas 100 vjetësh, Dafina. Dhe në fakt si që thamë, në nisje është diskutuar shumë, ka zhurmuar, ka pasur debate, diskutime në nivellet të ndryshme, në nivell politik për jo vetëm, ne kemi përcjell edhe me disa juristë në studio, pavarësisht përpjekjes për pasur ndonjë nga konstitucionalistët më të mirë në Shqipëri, për të ndalur në detaje. Theksojnë se ka një ndalesë në kushtetutë, pavarësisht se kryeministri shprehet se do ta bëjmë sipas kushtetutës. Ajo fjala unitare, që shtet unitar Shqipëria, ajo në kulturën time modeste juridike do thotë që nuk preket, sepse po prek ajo fjalë, preket koncepti i shtetit shqiptar. Se si do t'i gjejë Zoti Rama juristët që këshillojnë këtë ndryshim, unë nuk e di, sepse edhe ai vetë nuk e ka shpjeguar këtë gjë. Ai vetëm këtë ne kuptojmë që ai ishi bindur. Si ishi bindur, do ndryshohet komplet kushtetuta. Në fakt ajo kushtetuta Dafina u bë leck fare më se që nga 2008-a që u ndryshua ndryshimet e mëdha për zgjedhjet e tjera etj, ajo është bër leck në një farë mënyre. Por kjo nuk është thjesht riparim shtesë heqje. Po kjo është kapësh thelbin e përcaktimit kushtetues të shtetit shqiptar. Unë nuk e di, thash, nuk e di, sepse keni djeni grupi juristëve që po e shqyrton, po e diskuton këtë çështje prej 6 muajsh, janë të institucioneve, janë juristë pranë ministrive apo kryeministrisë apo janë angazhuar edhe juristë të tjerë. Në informacionet e mia janë të gjitha llojeve, pra edhe juristë të huaj, sepse atë që unë kuptoj, Dafina, është Rama, më parë se në pyeste ne, popullin shqiptar, ka marrë një okej me përfaqësues ndërkombëtar. Kjo është ajo që unë kuptoj. Pra Rama e ka përmendur mes rreshtave, po jo direkt, që ka një dakordësi me faktorin ndërkombëtar.
Kjo është më rëndësishme. Ajo që ne na bën sot ta bidemi është që komuniteti bektashian është duket që ka biseduar gjë gjatë me kryeministrin, nuk është një nuk është se janë thjesht të paprgatitur, ata jo vetëm e dëshirojnë këtë, flas për kryegjyshin baba Edmond Ibrahimaj, po edhe stafin e tij, dhe ata janë të bindur. Unë vetë kam pas kontakte me disa përfaqësues të komunitetit Bektashi, të kryegjyshatës, dhe më tha që jemi të bindur që kjo do realizohet. Pra, është një punë e fshet, do të thonë jo publike, se s'mund të themi tani është bërë diçka aty në sekret etj. Por ata më thanë që jemi të bindur që kjo do realizohet. Ishte edhe po, për mua ishte një habi. Dhe në Shqipëri është shumë e vështirë të zhvillosh referendume në nivel kombëtar, në nivel vendor e pamundur, pavarësisht se është një drejtë kushtetuese e gjithëve ne. A më doni se në këtë rast do duhet të ketë një referendum popullor për të vendosur nëse duhet krijuar apo jo shteti Bektashi, duhet ndryshuar, lëshuar nga territori i Shqipërisë, sepse do të kalojë shtet tjetër i pavarur, ky është synimi, apo të paktën nisma e prezantuar deri tani? Po, edhe kjo është një pyetje shumë e drejtë, Dafina, sepse për të ndryshuar këtë gjë, patjetër duhet realizuar një referendum. Pra ju sot do të vëmendje vitet 20-30, po jemi sot në të tjera rrethana. Por, ne jemi një situatë politike, Dafina, që Edi Rama nuk shqetësohet nga asgjë. Do të thonë, edhe kjo i duhet Edi Ramës në kuptimin politik flas. Ai tregon që është i sigurt që do ta realizojë këtë gjë. Dhe me atë që kuptoj unë, nuk ka për të futur referendumin, sepse referendumi mund të ketë surpriza të pakëndshme për Zotin Rama. Nuk mund të jetë referendum, se zbetë referendum është gjithë Shqipëria, gjithë Shqiptarët, nuk futen vetëm komuniteti Bektashi. Kështu që kam përshtypjen që me atë që ai thot, nuk ka për të kaluar në referendum. Ky është perceptimi im. Dhe Zoti Rama e ka, më po, Dafina, me njerëzit që unë kam folur ishin të bindur që këtë realizohet më. Dhe unë kam pas kontakte për arsye pune, e qartë, pa diskutim. Ka qenë tema kryesore e diskutimit gjatë këtyre ditëve. Po, si mendoni ju, zoti Qafogu, çfarë marrëdhënie do të ketë me shtetet e tjera, me Kosovën? Pra, po e marrim të mirëqen, ju tha do të realizohet, po e konsiderojmë të tillë. Dafina, ato idet pasaj që Rama e bën këtë do të thonë për të ndihmuar Vučić dhe për të krijuar atë enklavën në Kosovë, serbe në Kosovë, këto janë, do të thonë, nuk këto janë për të qeshur. Do të thonë, mjafton ta them vetëm një argument, Dafina. Asnjë politikan në Shqipëri nuk ka shpëtuar akuzës që ti je pro-serb. As Ali Berisha që akuzon sot Ramë, as Paneli Majko që i, do të thonë, zoti e çoi në një vend në një kohë që drejtoi luftën, situatën në luftën në Kosovë, as Ilir Meta, as Fatos Nano. Fatos Nano në një samit në Kret, i dha dorën Miloševićit dhe zoti Berisha e bëri, jo kriminel, më bëri sërbë. Do dhe në ishin një samit, atje ishin përfajsus nga gjithë Balkani përëndimor dhe jo vetëm përëndimor, dhe i takoj Miloševićin. Po e takoj, më nuk vajte një ceba tjede po flisim për teritoret edhe për Kosovarët. E qartë, edhe në të rrasë, nuk do të shpëtoj, nuk do të shpëtoj pikërisht edhe diskursit dhe retorikës politike. Përdorimit politik. Një mizullume, po tani ti themi Rama, po e bën këtë Rama që t'ja qoj dhurat Vučićit në prerë një pjesë Kosovës e tjerë, kjo tani kjo është për qeshur tani. E në fakt, pati një batut gjatë ditës së sotme në formë ironike. Na infrashi ishte agenti Soros apo i bler nga Vučić, që ishte pyetja që shtroi Rama në fakt gjatë takimit edhe me shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse na infrashi është ai që bekoi bektashizmin në Shqipëri. Domthonë është një histori shumë e bukur, Dafina, histori e bektashizmit. Jo thjesht pse ata ikën, u dëbuan nga Stambolli dhe erdhën dhe qendra e tyre shpirtërore, me vërtet kryegjyshata ishin Tiranë, po qendra e tyre ishin në Frashë, ishin Frashëllinë, ishin zona që aty ku lindi kombi shqiptar, sepse kombi shqiptar lindi e bërë Rilindasi dhe Rilindasi ishte Naimi, vllai i tij Abdyli dhe Samiu, kjo treshe vëllezërish që i dhanë e ngjizën kombi shqiptar, e kthyen edhe njëherë kauzën në Skënderbeu. Dhe ata ishin dhe themelus, pra Naimi themelus i bektashizmit. Ajo pasaj që bëri
Dervish Iliazi në 1916, edhe këtë e ka shkruar djali i Dyl Frashit, Mitat Frashëri, që nga një udhtim pagan dhe një po themi inkursion pagan 2000 vjeçar në malin e Tomorit, Dervish Iliazi e ktheu në një udhtim bektashin dhe ajo mori komplet pjesë, u bë pjesë e bektashizmit. Dhe sot ne themi në ditët e gushtit është feja bekta, tarikati bektashian e ka traditën e vet. Dakor, po kjo është pak më shumë 100 vjeçar, se 100 vjeçare Dafina. Në fakt ajo ishte 2000 vjet më parë ishte e paganizmit. Por ideatorët të tillë si Nain Frashëri dhe klerikët bektashian e kanë bërë atë një fe me të vërtetë shumë interesante. Dafina, pastaj ne duhet të themi edhe diçka tjetër. Bektashizmi më afër është me katolikët sesa me edhe me muslimanët. 7 nga 7 sakramentet e katolicizmit, 6 i zbaton bektashizmi. A e kuptoni domethënë që çfarë ka këtu? Nuk ka pse të reagojnë katolikët për bektashin, jo, sepse shumë gjëra janë përbashkëta. Kjo është analiza që u bëni për një mungesë reagimi deri në këto momente. Po hidhen ide të ndryshme edhe nga studiues, ekspert gjeopolitik, mund të funksionojë ngjashëm si me urdhrin e Maltës. Ka pasur edhe të tjerë që kanë shkuar më tej se do të jetë një Dubai për gjithë ata që janë me rekorde kriminale. A ka rreziqe të tilla në vlerësimin tuaj? Jo, do të thotë Dubai kish humor i pavetdijshëm do Dafina tani si do bëhet tani Dubai aty në Shkollë tani do bëhet Dubai tani do kjo është për çeshur tani do të thonë nuk ka vend për një ajo që un kuptoj un e thash edhe në fillim që me një urdhër mia është si urdhri i Maltës do të thonë nuk është një shtet i mirëfillt është urdhri i Maltës është në Rom dhe ajo dhe kjo do jetë në Tiranë dhe do ketë atributet e një shteti në një territor të kufizuar 27 hektarë dhe kaq. Pa këto tani aty do pastrohen para, aty do bëhet nami prostitucion e tjera tjera se kam dëgjuar nga lloj këto nuk ka vend për të diskutuar. Ajo që vlen që ne duhet ta kritikojmë kryeministrin është që ai duhet kishte dhënë më shumë informacione, duhet ta kishte diskutuar këtu një herë në Shqipëri. Kjo është më me vlerë. Po ti themi tani Edi Rama ti po krijon një vend për të pastruar para, pastaj kjo është abiçme, nuk e di. E qartë, presim më shumë informacion, ndoshta edhe një reagim edhe një qëndrim nga presidenti. Por nuk besoj nga presidenti, sepse ne nuk kemi pasur nga presidenti në reagim për një çështje politike Dafina që presidenti të ketë pasur një reagim, për i të vërtetës. Tradita e kësaj presidence kështu ka për të qenë. Nuk besoj që do kemi në një surprizë, në një reagim të presidentit Begaj. Unë nuk presë të paktën, ndosha dhe mund të bëjë. Por reagim, unë presë që Zoti Rama, kur të kthehet nga Shtetet Bashkuarat Amerikës, do dalim për para gazetarve dhe do shpalos gjithë ato që ne nuk i dim. Këtë kuptoj unë. Pjesa tjetë pas e do vazhdoj lufta dhe beteja politike që po përdoret baba mondi, po përdoren klerikët, po përdoren, por nuk shikoj që po përdoren. Ata, unë të thashe dhe një, unë kam pasur kontakte vetë, dhe ata ishin të bindur, Rama nuk e pa, ishte i bindur, po jo atë bindje që më dhanë ata vetë mua, jo ma jo nemi të bindur të ta kryojmë këtë shtetë dhe pikë. Dhe dhe klerikët, bektashin, këtu në Tiranë. Kjo ishtë lajmi sot, sigurisht ata nuk kanë folur, nuk kanë darë në publik me zë me figurë, por unë po e them këtë si informacion që unë ka. E qartë, ka pasur reagim nga Zoti Berisha, sigurisht dhe ka kundërshtuar, shprehur se shteti sovran i bektashinve në nxit përçarje, e ka kundërshtuar edhe Zoti Meta, që vjen nga një zonë, nga një komunitet i njohur si bektashi. Po, tani unë, ta janë politikan Dafina, dhe në këtë rast kanë bërë politikë, unë jam i bindu që edhe Zoti Meta po të ishte kryeministër dhe ndërkombëtarët të kishte një relacion me ndërkombëtarët për këtë çështje, kështu do vepronte edhe Zoti Berisha. Por ne Pra, ajo që kemi parë është qëndrimi politik i Zotit Meta? Po pa diskutim është qëndrim politik. Sepse thashë ne akoma sot, sepse më kryesore nga gjithë e përjashtojmë Zotin Rama. Ore vet bektashin janë të bindur që ta bëjnë këtë gjë. Atëherë si do t'i themi ne bektashinëve që ti po e bën këtë se do që ndihmosh Edi Ramën? Ani të themi tani që bektashin duan të ndihmojnë Edi Ramën, për çfarë ndihmojnë Edi Ramën? Se sikletoset shumë Edi Rama nga opozita. Po nga i buron kjo bindje bektashinve, nëse nuk do të kishin mbështetjen e mazhorancës qeverisë. Shikoj, ata mund të ketë orekse edhe të komuniteteve të tjera.
Po kjo pastaj është tek kaluar, unë nuk e di që mund të ketë orekse të tjera. Shembulli në vitet 20 ishte në fakt që katolikët donin të krijonin shtetin e tyre në Shkodër. Por në këtë moment në Shqipëri nuk është e njëjta situatë, sepse këtu është faktori ndërkombëtar më shumë se sa faktori lokal shqiptar. Unë këtë kuptoj. Dhe në mungesë e informacionit sot do fillojmë ta mësojmë. E qarta, aludime. Mirë, në këto minuta të fundit ka një zhvillim që bëhet me dije në lidhje me mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaçka. Ne kemi përcjell 3 herë socialistët nuk votuan pro për ta dërguar kërkesën në gjykatën kushtetuese, duke krijuar edhe një ngërç në raport mes kuvendit dhe kushtetueses. Spiro Pali ju drejtua Komisionit të Venecias dhe mësohet se tashmë Komisioni i Venecias ka vendosur ta marrë në shqyrtim, por në fakt do të shqyrtohet në muajin dhjetor, në mos gaboj në datat 6 dhe 7 dhjetor. Ju si e shihni, në fakt, qoftë qëndrimin e mazhorancës e tashmë edhe përfundimin e kësaj çështje pranë në Komisionit të Venecias? Është një harxhim kohe, një konsumim i kësaj mazhorance me çështjen Gjaçka që nuk arrit ta kuptoj, Dafina. Do të thënë, me 1001 vrim ajo varka ose ania, po themi, e Partisë Socialiste dhe një mbrojtje, një energji e tillë deputetëve e mazhorancës për mbrojtur Gjaçkën, do të thonë në kushtet më normale, do të thonë një deputet do jepë dorëheqje, do ikte nga politika, unë të bëhem pengesë ose të bëhem motiv për një problem në një çështje të tillë, zonja Gjaçka kishte dhënë dorëheqje dhe ikte në shtëpi. Do kjo do ishte normale. Tani zonja Gjaçka, pse kemi këtë qendrim, qoftë zonjës Gjaçka por edhe të grupit parlamentar socialist. Unë nuk po merrem fare me çështjet, po themi të pse, sepse e njoh shumë mirë bashkëshortin e zonjës Gjaçka, është nga biznesmenët më të suksesshëm në Shqipëri, Artan Gaçi, dhe nuk mund ta mohoj kush këtë. Por në momentin që ti je politikan e ke disa kushte dhe disa barriera që nuk është i llojësin biznes. Dhe në momentin që ty të krijohet një çështje, e dorëheqeni kë shtëpi më zonjë. Se e krijon edhe veten, edhe bashkëshortin, edhe lërë pasaj ato pjesa politike, pasaj se çfarë kosoj të madhe politike ka marrë Partia Socialiste. Dhe me nuhatin time, kuptoj që Komisioni Venecias do jap një vendim që zonja Gjaçka do përjashtohet nga politika. Mund të jemi gabuar. Ky është perceptimi im. Sepse në momentin që ata e marrin në shqyrtim, ata nuk marrin në shqyrtim një çështje që nuk ka ndonjë vlerë për ta diskutuar. Një nga pyetjet kryesore që kanë shtruar socialistët ka të bëjë me faktin nëse mund të imponohet, si detyrohet vota vullneti një deputeti për një çështje të caktuar, siç është rasti konkret, sepse kushtetuesja në 11 korrik e urdhëroi në një farë mënyrë kuvendin që ti drejtohet me një kërkesë. Ama socialistët justifikuan se nuk mund t'i kërkojnë deputetëve të votojnë për një çështje në mënyrë të caktuar. Do duhet jetë vullneti tyre që e vendose, në fakt, në fund në votimin e 3, 65 abstenuan. Në parim, po diskutojmë, zoti Qafoku. E tha Niko Peleshi këtë, ti mendon se ka një deputet aty në PS që voton me mendin e vetë? E kupton se zoti Niko Peleshi tha, nuk mund të imponoj unë grupit deputetëve vendimin, do të thonë çfarë mendojnë ata. Jo vetëm imponoj zoti Peleshi, po kjo është për të tallur Republikën, kjo është veti. Sepse nëse merr një vendim politik i Partisë Socialiste, nuk ka deputet aty që voton sipas mendjes vet. Jo, nuk ndodh kjo. Se nuk ka shqiptari që e beson këtë gjë. Por unë për te i kësaj, them që zonja Gjaçka, për mos i lën kosto politike Partisë Socialiste, për të mos e bërë, për mos e kthyer në një ngërç, duhet të largohej vetë. Kjo është ajo që unë kuptoj. Edhe partia tjetër, Dafina, a e di ti pse ka dhënë dorëheqjen Amikdokles si kryetar kuvendi, sepse kaloi një ligj që ai ishte kundër. A e kupton ti? Ai dha dorëheqjen si kryetar kuvendi. Do të kupton sa e thjeshtë? Dhe këtu ka dorëheqje nga edhe Ilir Meta që e përmendët ju. Ka dhënë dorëheqje vetëm se diskutohet një çështje, ka dhënë dorëheqje 2-3 herë në Partinë Socialiste, nisi Fadostano katarsisin, dhe Ilir Meta dha dorëheqje, nuk e detyroi njëri Ilir Meta në ikti nga kryeministri, më dha dorëheqje sepse po diskutoi në Partinë Socialiste u kthye në një çështje madhore dhe ai dha dorëheqje. Partia Socialiste ka në gjithë historikun e saj ka dorëheqje që tregojnë shumë për demokracinë atë parti. Nësa kjo e ka mbërthyer aty ose lëviz unë ose ka. Jo, më jo, iko zonjë, iki në shtëpi. Je dorëheqje lëre Partisë Socialiste. Dhe me të drejtë opozita thotë
Pse, jo opozita, po gjykata kushtetuese ka bërë deklaratën më të fortë që nga krijimi i saj, që Partia Socialiste nuk zbaton vendimin tonë. Kjo është shumë e rëndë për një forcë politike në pushtet. Nuk është e lehtë kjo, nuk mund të kaloj me një fjali kjo që jo ne nuk e dimë se do të bëjmë. Ne ju si shihni në thelb, është çështja e mandatit të zonjës Gjaçka apo edhe një forcë mes pushtetesh? Shiko, që Partia Socialiste ka mbështetur dhe po mbështet zonjën Gjaçka për një gjë që ne nuk e dimë çfarë ndodh aty, kjo është evidente. Është shumë e rëndësishme arsyeja pse e mbrojnë, që ne nuk e dimë pse e mbrojnë mos zotrin. Por lëre mu letikit. Jo letikit, po ajo duhet të kishte ndërreqe. Pse gjithë kjo kosto, sepse pushteti ka 1001 kosto, po jo një kosto e tillë. Në amik Dogle ka dhënë dorëgjë se nuk u miratua një ligj më, një ligj në kuvend. nga ekstremi në ekstrem, unë s'lëviz tani, kjo shkoj në Venecia dhe ti rri akoma aty, po jo më jetë dorëgjë më shumë thjesht, çliro dhe vetja e lirë. Se tash, ai është biznesmeni i nderuar, mo lëre tani çai thon, jo po strategjike ti e tjera. Ilir Ga, ai më fal Artan Gaçi është një biznesmen i nderuar dhe me shumë merita në gjithë aktivitetin e tij. Por nuk e di pse u kthye në çështje të tillë kjo. Do nuk arrita kuptoj. Në fund të dhjetorit, në fakt në ditët e para të dhjetorit do të merret në shqyrtim, më pas do të mësojmë edhe vendimin e Komisionit të Venecias. Zoti Qafoku, kënaqësi të kishim në breaking. Edhe për mua kënaqësi do final. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, në pjesën tjetër të breaking do të ndalemi tek negociatat që kanë nisur nga kampi i Berishës për koalicionin parazgjedhor, cilët prej partive aleate do të jenë dhe çfarë peshe do të zënë ata, pra kryetarët e këtyre subjekteve apo eksponentët kryesorë të këtyre subjekteve të vogla në listën e kandidatëve për deputet. Vetëm pas pak.